Nderuari kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim zotni Ali Ahmeti. Nderuar zotni Ademi, shefi shtabit të përgjithshëm. Të nderuar ministra, të nderuar aktivist, nderuar shefi shtabit lokal zotni Safet Emruli, të nderuar antar të shtabeve vendore, të nderuar funksionar tjerë të Bashkimit Demokratik për Integrim. I nderuari general i UÇK-s në krye të RM-s, zotni Talat Xhaferi. I nderuari Fatmir Besimi. Shumë i dashur për këto anë, miku im Azbi Lika. Të nderuar bashkëqytetarët e mi të komunës së Bukovinës, vlezër e motra. Nuk ishte lehtë rruga për të ardhur deri këtu. Nuk ishte fort lehtë të ndërtohet komuna. Me miratimin e ligjit për ndarjen territoriale, më 2005 bashkuam komunën e Kamjanit me atë të Bukovinës. Në menaxhimin e profesorit të nderuar, zoti Nevzat Elezit, u bë sistematizimi i administratës së komunës në formën më të mirë të mundshme, të gjithë i ruajtën vendet e punës pa dallim ngjyrës politike. Që më pas komuna në mesin e katërt të para komuna rurale të kaloi në fazën e dytë të decentralizimit fiskal. Nga 2009 Azbi Drizi vazhdoi dhe përfundoi me sukses projektet e filluara, hartoi dhe realizoi një sër projektesh të reja. Si rezultati menaxhimit të mirë të Nevzatit dhe Azbiut, të cilët gjithmonë në krah patën Bashkimin Demokratik për Integrim dhe ekzekutivin e tij, ne sot kemi një komunë rurale me perspektiv, një komun me administrat të kompletuar e profesionale e aftë që në çdo kohë të përgjigjet kërkesave dhe nevojave të qytetarve. Të nderuar, janë bërë shumë pun, por ka akoma pun për të bërë. Brezat e ri të kësaj komune meritojnë më tepër. Andaj ne me të njëjtin përkushtim të përgjithshëm e të ndërgjithshëm, do vazhdojmë të kryojmë kushte për një mjedis më të pasur e më të pastër. Këtë perspektiv në katërvjeçarin e arshëm e premton Hasbi Drizi, e garanton Bashkimi Demokratik për Integrim. Në emër të kësaj perspektive dhe në emër të gjitha atyre projekteve të realizuara, ju ftoj juve dhe të gjithë ata që duan një komunë më të pasur edhe më të pastër, të mbështecim listën, të votojmë listën e këshilltarëve komunal të Bashkimit Demokratik për Integrim, për kryetar komune të votojmë menaxherin e suksesshëm, njeriun i cili jeton, njeriun i cili punon për komunën, njeriu thjesht, njeriun i cili e do komunën, Hasbi Drizin, numër 17. Faleminderit.